Skuadra e Shkëndijës të dielën dhe të ofë përballet me Makedonia Gjorçe Petrovi në ndeshjen e vlefshme për xhiron e 6 të ligës së parë të futbollit të Maqedonisë. Skuadra kuqezi vjen pas paraqitjes dëshpruese javën e kaluar në transfertën me Bregallnicën ku barazuan 1-1. Mirë po tani futbolistët duken të bindur për të treguar se ajo ishte vetëm një ditë e keqe dhe asgjë tjetër, thon nga klubi kuqezi. Futbolistët duken të lodhur pas verës së zgjatur europiane, mirë po besohet se ekipi ka rikuperuar forcën dhe këtë do ta dëshmojë në ndeshjen e të dielës. Për shkak të lëndimit do të mungojë Shqiprim Taipi, ndërsa në dyshim është paraqitja e Ibrahimit, Demirit dhe Radeskit. Përballja Shkëndija Makedonia Gjorçe Petrov luhet të dielën në stadiumin e qytetit në Tetov, me fillim në orën 15:30. Në ndeshjen e fundit të Makedonia Gjorçe Petrovit në Tetov më 2 mars 2014, Shkëndija fitoi bindshëm 3-0 me golat e Demirimerit, Bojan Vruçinas dhe Mensur Kurtishit.